Luftrat e egra të trafikut të drogës në Marseille janë në qendër të vëmendjes, pasi një djalë 14 vjeçar dyshohet se u punësua si vrasës me pagesë përmes mediave sociale, pasi u premtuan 50.000 euro nga një i burgosur për të kryer një vrasje. Adoleshenti dyshohet se ishte rekrutuar nga një i burgosur 23 vjeçar, i cili më vonë thirri policin nga qelia e tij për të denoncuar djalin që pagoi për të kryer vrasjen. Një hetim është hapur për vrasje të dyshuar dhe komplot për vrasje nga një band kriminale. Policia po heton ndërkohë. Rrethanat në të cilat i burgosuri raportoi në polici adoleshentin që vetë rekrutoi për vrasje. Prokuroria e Marsejës e përshkroi incidentin e fundit si një ngjarje të paprecedent, duke thënë se luftrat e drogës po rekrutojnë dhe fëmijët. Të premten, një shofer taksie 36 vjeç, i njohur në Marsej si futbollist amator, u gjeti vrarë nga një plumë në kokë në makinën e tij jo shumë larg stacionit të trenit të qytetit. Sipas autoriteteve, ai nuk kishte lidhje me tregtinë e drogës në qytetin Port dhe megjithëse u qellua në pjesën e pasme të kokës, nuk besohej të ishte ai objektivi i synuar. Djali 14 vjeçar dyshohet se ishte udhëzuar të kryente një vrasje dhe ju tha të udhëtonte me makinë. Ai i kërkoi shoferit të priste dhe kur ai refuzoi, i mituri e qelloi në pjesën e pasme të kokës, thanë autoritetet. Më pas, 14 vjeçari dyshohet se u largua nga vendi i ngjarjes dhe u fsheh aty pranë, duke telefonuar kontaktet e tij dhe duke u kërkuar të vinin për ta marrë. Por në vend të kësaj, i burgosuri që kishte urdhëruar vrasjen thirri policinë për të raportuar djalin, duke i dhënë vendodhjen e tij të saktë. Djali u arrestua dhe u mor në pyetje. I burgosuri doli para gjykatës si të dielën dhe u akuzua për këtë çështje. Prokurori tha se djali 14 vjeçar ishte punësuar për të kryer një vrasje hakmarrëje për vdekjen e një tjetër djali 15 vjeçar të mërkurën e kaluar. I burgosuri kishte kontaktuar javën e kaluar një 15 vjeçar në internet, duke i thënë se do t'i paguante 2000 euro për të friksuar një konkurent nga një band rivale droge, duke i vënë zjarrin derës së tij. Por adoleshenti u pikas nga antarët e bandës rivale që prokurori tha se e goditi 50 herë me thik dhe më pas i vuri flakën duke e vrarë. Marseja, qyteti i dytë më i madh i Francës, është gjithashtu një nga më të varfrit në Francë dhe është rrënuar nga dhuna e lidhur me drogën, të cilën presidenti Emmanuel Macron u zotua këtë vit ta eliminonte. Qyteti ka dëshmuar vitet e fundit një luftë në terren për kontrollin e tregut shumë fitimprurës të drogës midis klaneve të ndryshme.